Gati atë dit nuk ishte në anën e saj. Pasi asnjë nga antarët e juris, Elton Deda, Alma Bektashi, Aurela Gaçe dhe Sidrit Bejleri, nuk e shtypën butonin. Por çfarë mendon sot Nirvana pas 10 vitesh? Dhe a ka në plan për ndonjë projekt muzikor? Përgjigjet do t'i marrim tani. Sa keq të vjen? Po. Tani që po e dëgjoja, po mendoja sa mirë pas ka punduar. Po, po. Thjesht më kam pas shumë emocione në atë moment. Një 2-3 vende, domethënë zëri më rrëshkiti pak. Po kam qenë shumë emocionuar edhe ka qenë hera e parë që dilja në skenë, isha edhe 17 vjeç. Por e mora me prapë me shumë pozitivitet si me çdo gjë të mund. Jo, patjetër që jo. Jo. Por nga ana tjetër të kanë ndikuar në atë e vran dëshirën tënde për të vazhduar. Mbase mund të kishe provuar më shumë drejt këngës, drejt. Unë pasi mbaroj The Voice, në fakt mora një ofertë për bërë një këngë dhe për të konkuruar tek Top Fest. Por problemi ishte që unë shkova me studime në Turqi, kam kryer bachelorin atje dhe nuk arrita që të merresha edhe me këngën dhe me studimet pasi isha edhe jashtë shtetit.